8 marsi është dita 67 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 297 ditë. Ngjarje 1618. Johannes Kepler shpalli ligjin e tretë të lëvizjes së planeteve. 1775. U botua libri African Slavery in America nga Thomas Paine. 1817. U themelua tregu e organizuar financiar New York Stock Exchange, NYSE, në SBA. 1899. Në Gjermani u themelua klubi futbollit Eintracht Frankfurt. 1921. U vra kryeministri spanjoll Eduardo Dato Iradier në dalje të parlamentit. 1942. Holandezët i dorëzuan forcave japoneze në ishullin Java. 1945. Presidenti Tito jep urdhrin e shpalljes së diktaturës ushtarake në mbar Kosovën. 1950. Marshall Jaroslavljevo deklaroi se Bashkimi Sovjetik ka bombë atomike. 1957. Egjipti rihapi kanalin e Suezit. Lindje. 1939. Lindi Aleksandër Meksi, politikan shqiptar, ish kryeministër i Shqipërisë. 1950. Lindi Said Mermiç Vajta, këngëtar boshnjak. 1970. Lindi Andrea Parker, aktore amerikane. Vdekje. 1874. Vdiq Millard Fillmore, presidenti 13 i SBA-s. 1869. Vdiq Hector Berlioz, shkrimtar dhe kompozitor francez. 1930. Vdiq William Howard Taft, presidenti 27 i SBA-ve. Festa dhe përvjetore. Dita ndërkombëtare e gruas.